Të nderuar miq, mirëmbrëma, takojmë përsëri në Fokus, përsëri nga Tirana, happy. Do të kem përsëri ikonën e konservatorizmit amerikan, Bill O'Reilly, i cili më ka shpjeguar ç'po ndodh me presidentin Trump, me mundësinë për t'u kthyer në shtëpinë e bardhë. O'Reilly më ka thënë që e korruptuar FBI, së fundmi fakte të reja, i gjithë hetimi i FBI ndaj presidentit Trump për Rusin, fiasko. You don't go in as a prosecutor. You don't tell a former president that he's lying. You don't challenge the greatest hits because you know he's not going to admit he is wrong. Ever. Do t'i kthehem me McGonigal, do të kem një ish zyrtar të lartë CIA-s, shef stacioni, për të më shpjeguar që çka bërë shefi stacionit CIA-s në ambasadën e korean-amerikanës Yuri Kim, kur McGonigal, krimbi FBI, korruptohej nga një oficer i sigurimit dhe bashkëpunëtor të sigurimit shtetit. Everywhere, the chief of station is what we call declared to the local government. In some places where our relationships with that government, we have an embassy, but it's very poor, we might have a clandestine CIA station where there is no official relationship between the CIA and that country. U arrestuan në këtë kohë. Lika të u dënuan këta të gjithë nga 25 vjetë burg. Po, Lika Mustafa shpëtoi se bëri bail-out, pagoi $2 milion të marra tinës diku dhe erdhi. Do shta bëri bail-out edhe bëri autogol në kurriz shove, kjo nuk dihet. Krahasuar me ç'po ngjet këtu. If you're an adult, Robert, and you're a guy and you want to be a girl, I don't care. Pse po jepet akses këtij fondacioni? Given access into the White House. Now, I understand that the Soros son did not meet with President Biden. Nuk ka takuar Biden, but por shefin e kabinetit Klein. In America, there's a lot of things going to happen, Robert, in the next 6 months here in this country, in the United States. Nuk do të jenë muaj të mirë, më të mirë për Bidenin. 60% amerikanëve mendojnë se ai bërë një punë tmerrsisht keqe. This country from Europe, njerëzit që kanë ardhur nga Europa dhe Amerika Qendrore, rishtas, kanë më shumë respekt për mundësitë që ofron Amerika, sepse krahasojnë jetën vendin ku kanë jetuar, Honduras, Europë, Azi dhe Amerikën. Ç'po ndjen me Amerikën? Presidenti Biden, i cili sipas medias amerikane është i letuar nga mendja, ka kohë që nuk e kontrollon vetveten, ka vendosur të dërgojë disa trupa të gardës kombëtare në kufirin e hapur jugor, por janë shumë pak. Bill O'Reilly më ka thënë se idenë presidenti Trump përpara 5 ose 6 vitesh për ta quajtur kartelin e Meksikës grup terrorist, ja kam dhënë unë me drejtën për t'i bombarduar me raketa dhe Trump ishte gati ta bënte, por presidenti meksikanu tërheq. Koha është tani. Thuhet, sipas Bill O'Reilly, që presidenti më i keq në të gjithë historinë amerikane është James Buchanan, i cili nuk mori asnjë vendim për të ndaluar rebelimin e shteteve të jugut, çka do të sillte 1 milion të vrarë në luftën civile në vitin 1866, një vit pas kësaj, kur ai u largua, ka botuar një libër me 300 faqe duke thënë arritjet e suksesshme të administratës të James Buchanan, i cili mbahet presidenti më i keq. Bideni ngjason shumë me Buchanan, janë frikacak. Edhe Bideni thotë që mua nuk më lejon, nuk kam autoritetin e Kongresit për të vepruar. Nuk është e vërtet. E ka. Dhe këtë e ka pranuar dhe një president si Trumani në 59, në 18 maj, duke thënë që në qoftë se Buchanan do të merrte vendime si Andrew Jackson, nuk do të kishin pasur këtë rebelim, nuk do të kishin pasur luftën civile, as 1 milion të vrarë amerikan nga të dyja krahët. Biden vazhdon që nuk i zbaton ligjet e migracionit, dhe ka justifikimin që nuk e kam autoritetin. Unë nuk e di pse në shtetës Ballkanas shkojnë e aplikojnë për viza, kufiri është i hapur, dhe hynë kontrollohen nga kartelet. Janë rreth 100.000 të vdekur Amerikanë në vit nga fentanil që hynë ndej. Bideni përsëri nuk ndërhyn. Bill O'Reilly thotë që
mos ju duket habi. Biden do të largohet, do të dalë në pensionat shtetin e vogël, Delaware, do të botoj dhe e një libër, Sukseset administratës Biden. Libri mund të ketë 300 faqe, por faqet do t'jenë bosh. Por ne, vendet e vogla ish komuniste, ambasadorët amerikanë janë fytyra e Amerikës. Por së fundmi ata mbështesin LGBT-t në Afganistan, në vendet muslimane, gjetë, dhe nuk kanë mbështetur thuajse kur antikomunistët në Shqipëri. Pse është kaq ultraliberal Departamenti i Shtetit? Well, the State Department is a bureaucracy. It's a giant bureaucracy. And the ambassadors, they're people who are appointed because they gave money to whatever administration is in there. I mean, mostly, they're not politicians. They don't have a background in political science or geopolitics. They're donors. And they're rewarded with, dhe shpërblen me karrike deri tek vendi juaj. Vinë aty dhe nuk e kuptojnë dinamikën se çfarë ndodh. Disa janë më të zgjuar se të tjerët. Marrin urdhra nga sekretari i shtetit. Blinken u thot, tako këtë ose atë. Dhe ata thonë se çfarë i thotë ai. Kaq punë bëjnë. People, they have a tendency to be traditional and to vote traditional, not woke. Unë e di se që është socializm, dhe kur dëgjoj wokizm, teoria kritike, më duke si kur jam në shkollë, gjimnaz, shkollën e mesme, ne atje e quajnë marksizm, këtu e quajnë wokizm, e njëjta gjë. Po, shqiptarët dinë shumë për marksizm, është një trend i çmendur. You're absolutely right. This is a crazy trend, and we hope it is vanquished as soon as possible. You know, Robert, it's very nice of you to put me on. I want to say hello to all of your viewers all over. Falenderoj që më ftove në emision. Përshëndes të gjithë shikuesit e ty. Dhe do ta bëjmë prapë një intervistë besoj nga fund viti. You know, we'll do it again when it gets closer to the end of the year, I hope, and thanks for having me in. Ishte një nder i madh që të kisha pra ikonën e konservatorizmit amerikan, Bill O'Reilly e madh në Fokus. How bad things are going to get in America. They're going to get bad, but I don't know how bad. And I don't know the relationship between DeSantis and Trump. If they go at each other in mutual destruction, the Democrats win. Është parajsa më e madhe fiskale sot. Bankat e Uruguayt janë më të forta. Jo, për njerëzit që të bëhen kurioz, që ta ndjekin me shumë interes emisionin tjetër, për arsye se bankat e Uruguayt janë shumë të kontrolluara dhe nuk japin informacion. Po amerikanët e kanë gjetur Chelsea ama dhe janë. Kush jeton nga shqiptarët e famshëm në Uruguay? Bashkim Drisa. Okej, duke kemi këtu. Do të thënë kokat e mëdha, katolicizmit shqiptar, Bajo Topulli që bëri marrëveshjen e Jaula, në alfabetin e tërheqja të vrashërit, domethënë këta kokat mëdha. Do të këto gjëra ne kam fshehur. E duke na fshehur, ne nuk e se kena kuptuar. Për Fokus TV e kam të përhershëm, thuajse një herë në 2 javë, zotin O'Reilly, dhe ai më tha që kam pasur një telefonat nga presidenti Trump, dhe natyrisht nuk mund mos i përgjigjem presidenti Trump, i cili e ka pyetur zotin O'Reilly lidhur me atë town hall tek CNN. Trump e ka pëlqyer mjedisin se si u prit, por sipas Bill O'Reillyt ishte një mbytje e anijes, sepse një pjesë e madhe e amerikanëve nuk e kanë pëlqyer. Në fakt, audienca e një kanali që nuk shikohet fare si CNN shkoi 3.1 milion shikues. Por, si thot Bill O'Reilly, problemi është me moshat e reja deri në 45 deri në 55 vjeç. Tu është problemi që nuk ka shikues. Në kohën time, thot O'Reilly, unë kam pasur 3 milion shikues te kjo fash. Tucker Carlson e çoi në 1 milion. Dhe ajo është fasha që ata pensionistët që rinë me një gotë whisky dhe me pult, do të rinë besnik. Nga 6 milion shikues për natë që kishte Bill O'Reilly të Fox News, Tucker Carlson nga 1.5, 2 milion e qojtë në 3 milion. Ishte i suksesshëm, po jo sa Bill O'Reilly përpati këtë masën ekstreme djathtë që nuk ikin kur. Edhe gjatë kësaj kohe
kur dikush tjetër por e zvendëson, shikuesit janë tek 2 milion. Ajo që mua më pëlqen nga ato që thot si mentor Bill O'Reilly, kjo figurë madhe që në Shqipëri nuk e njeh njëri, ikone gazetarisë amerikane dhe shqiptarët e di wow, Robert me Bill O'Reilly. Yeah, yes. We like each other. Unë mësoj shumë për ti. Edhe ai thot që nuk mund t'i bësh pyetje presidentit Trump sikur je prokuror ose hetues. Nuk mund t'i thuash gënjeshtar. Dihet që Trump do thot kanë vjedhur zgjedhjet. Dihet që Trump do të thot që ishin njerëz të bukur të mrekullueshëm ata që morën pjesë në 6 janar. Dhe Donald Jr., i biri Trumpit, thot që i mat nuk pranon se ka bërë kur një gabim në jetë. Ndaj, gjua ndaj ti nuk do të ishte me një gazetare 31 vjeçare e cila do dështonte. Por problemi është ky që Trump ka bërë një deal, një pazar me ta. Unë të vi tek CNN, por do t'i zgjedh vetë audiencën. Ndaj, ajo filloi me duar trokite, me ovacione, dhe Trump fitoi pikë. A do t'jetë Trump fitues në përplasjen e republikanëve? Ka ende kohë. Duhen dhe 3 muaj, në gusht fillojnë primaret. Trump ka thënë nuk do të marrë pjesë. DeSantis që mbahet si ylli në rritje, jo basha këtu, po vonon shumë në hyrje në garë dhe deri tani është rreth 30 pikë më pak se Donald Trump. Media, e cila në të shumtën është e majt, është e bindur që i letuari Biden fiton me Trump. Deri tani ka rreth 7 ose 8% më shumë, por nuk i dihet. Për mendimin tim, edhe Trump fiton. DeSantis pa diskutim. O'Reilly thot që something is going to happen, do të ndodhë diçka dhe Bideni nuk do të përfundoj të garoj. Sepse mosha, problemet me kujtesën, konjunktive, me zi flet, me zi lidh, tregon që është një president shumë i dobët. Dhe në këtë kohë që jemi në një luftë, në një përplasje të madhe me ish superfuqinë tjetër, ish Bashkimin Sovjetik, Amerikës i duhet një president i fortë. Për ne që jetojmë në Shqipëri, në Ballkan, natyrisht republikanët do të ishin një mbështetje më e madhe, sepse demokratët nuk kanë treguar në interes të madh, e pa me Ballkanin e hapur, duke mbështetur një iniciativë që ishte midis 2 vëllezërve, Rama dhe Vučić, por ka zot, hynë gjerman, francez dhe spostuan. Me republikanët besoj se do të jetë ndryshe. Hours ago, I got a call from Donald Trump. Në telefonoj presidentit Trump, nuk më paralajmëron, ai ka numrin tim privat dhe unë nuk mund t'jam bëll dot. Folëm 10 minuta. Very few people on the earth do have that. So he calls. And of course, I'm going to take the call. I'm a news guy. So we spoke for about 10 minutes. He's very happy. Ai ishte shumë i lumtur në town hall të CNN. Nuk i thash shumë, të të thoja. Nuk është as puna ime as roli im t'i them ndonjë gjë nëse nuk më pyet. I just debriefed him about what happened in New Hampshire, how he felt about it, what he's going to do now. Not my job or role to say anything unless he asks me. Okay, so that happened and I got some. Ai ishte shumë i lumtur, por shumë njerëz nuk janë. And he's happy, but lots of people are not happy about that town hall. The town hall, in my opinion, was a shipwreck. Okay? What is a town hall supposed to be? Për mua ishte një mbytyje e anijes. Duhet t'i japësh audiencës një shans të pyesin. A mbani mend një gjë që e pyeti audienca Trump? That's number one. Can you remember one thing the audience asked Donald Trump? I can't. All right? Number two, the moderator of the town hall is supposed to get as much information. Moderatori duhet të marrë sa më shumë informacion, kjo nuk ndodhi. That didn't happen. And here's why. When you go in to interview Donald Trump, and I've done it scores of times, as you all know what you are getting. Kur ju do t'i intervistoni Donald Trump, dhe unë kam bërë disa herë, ju e dini se çfarë do të ngjegjet. Njësoj si kur të shkoni në një koncert te grupi Turtles, breshkat, ata do të këndojnë pa diskutuar të lumtur së bashku. They are going to sing
happy together. There's nothing you can do. If you're in the arena with the turtles, you're going to hear happy together. Okay? Dhe po jenë arenë, me breshkësh do të dëgjosh të lumtur bashk. Përballë Trump do të dëgjosh që zgjedhjet u votën. 6 janari ishte paqësor me njerëz të mirë. Putini është i zgjuar dhe vendi ynë po shkon në fel. Was mostly peaceful with good people. Vladimir Putin is smart and the country is going to hell. Those are the 4 top greatest hits of Donald Trump, and he's going to tell you about them no matter what you do. Okay? So, enter the moderator, 31-year-old Caitlin Collins, CNN. Ai do t'ju thot rreth këtyre çfarëdo që të bëni. Collins is very talented. Moderatora 31 vjeçare, Collin e talentuar e zgjuar. Kur unë isha 31 vjeçar isha me fat që nuk isha në burg. I was lucky I wasn't in the penitentiary. She also has no mentors at CNN because there is no one there, who knows how to interview anybody. Nuk ka një mentor të CNN, sepse nuk ka mbetur asnjë që të di të bëjë ndonjë intervistë. Në qoftë se ajo do të kishte kaluar disa orë me mua, ajo intervistë do të ishte 1000 herë më e mirë. Se do i thoja këto që po të them ty. You don't tell a former president that he's lying. You don't challenge the greatest hits. Mos shko aty si prokurore, nuk I thuhet një ish presidenti që ai po gënjen. Mos e sfido. Sepse ai nuk do të thotë kurrë që ka gabuar. Djali tim ka thënë mua se në jetën e tij Donald Trump nuk ka pranuar kurrë që ka qenë gabim, qoftë një herë. In his whole life, Donald Trump has never admitted being wrong once. Not once. The closest he ever came was my interview with him about John McCain. U afrua pranimit fajt vetëm një herë në intervistën me mua për John McCain. Ajo ka qenë e vetmja herë afër për të thënë që kam gabuar. But it was close. Okay. So Caitlin Collins wanted to prove her mettle, M-E-T-T-L-E, to CNN viewers who are primarily Ajo ndërpreu disa herë dhe duhet ta ndërpriste. Unë kam ndërprer Trump, Obamën se flasin gjatë. I interrupt Trump, I interrupted Obama. You have to. Because they'll just go on forever. But she was accusatory. Por ajo ishte akuzuese. Dhe kjo e futi Trumpin modelin që do të shkatronte këtë person. Rather than have the first thing is the election. Në vend që të kishim një bashkëbisedim. Gjëja e parë ishin zgjedhjet. Ajo nuk duhet t'ja përvente fare. Ai do të fliste sepse gjithmonë flet rreth tyre. Collin ishte konfrontuese. It was a rigged election and it's a shame that we had to go through it. It's very bad for our country. All over the world they looked at it and they saw exactly what everyone else saw. I've never spoken to a crowd as large as this. And that was because they thought the election was rigged. And they were there proud. They were there with love in their heart. That was an unbelievable and it was a beautiful day. When you were in office, you said that you respected President Putin. Do you still respect him today? He made a tremendous mistake. He's a smart guy. I think it's a very sad thing for our country. I think it's a very sad thing, frankly, for the world, because if you look at what's gone to our country has gone to hell. There's a way to get at the rigged election thing. Caitlin Collins was confrontational. No, that's not true. All right? No. Your people filed 60 lawsuits and they lost them all. Collin ishte konfrontuese, pra bërtitëse. Njerëzit e tu bën 62 padigjyqësore, nuk fituat asnjë. Në fakt ishin 42. Mënyra si ta bëj atë pyetje nuk është i thuar që ti e gënjeshtar Donald Trump. Research here, and the Trump organization filed 42 or 60, whatever number you want to use. Po unë të thoj që ekipi im I kërkimit ka parë që keni bërë 42 padi dhe I humbët gjitha. Si e shpjegon këtë zoti president? Unë e kam bërë këtë pyetje për 6 janarit. Trump të thoshte ditë e bukur, prodhiste paqësore, ja se e kam pyetur unë. Nuk më përgjigj, por toni im ishte ndryshe, se nuk reagove shpejt të qetësoje rebelimin. Ai nuk u përgjigj, por ti duhet ta pyesësh. Okay.
Now, here's what I said in the history tour. But now they say you didn't act fast enough to quell the riot as it was happening. How do you reply to that? Okay, now I didn't get an answer. He did not answer that question. But I couldn't force him to answer it. However, I asked it in a measured tone. How do you reply to people saying you didn't act fast enough to quell the riot? Because he didn't. He waited about 2.5 hours. But he's not going to answer the question. You have to ask it. The chairman... Nuk e kemi arruar çështjen e McGonigal, e them dhe njerë që Koreanë Amerikane, ambasadore anëhike, duhet ta ketë ditur kur ai ka ardhur në Shqipëri, pa diskutim, sepse këtu funksionon stacioni CIA-s. Jaçm ka thënë një nga ish drejtuesit e stacionit CIA-s në ish Bashkimin Sovjetik. Almost everywhere, the chief of station is what we call declared to the local government. In some places where our relationships with that government, we have an embassy, but it's very poor, we might have a clandestine CIA station where there is no official relationship between the CIA and that country. But in most places, and in countries where you think that we don't get along, Russia, China, and other places like that, the chief of station is what we call declared, which means you come into country, you go over to the foreign ministry, you go over to their intelligence service, their police service, their military service, and say, I am the Central Intelligence Agency representative here. I want to work with you on areas of common interest and concern. I'm going to share information as makes sense between our two countries. And so your job is a declared one. You're known. Now, you are still under some version of what you say cover. So your neighbors and people on the street don't know you as the Central Intelligence representative. You don't want, criminals and terrorists and your neighbors and people knowing what you're doing, but the officials in that government do. And so, when you're a chief of station, a large part of your job is that relationship also with the local service to, again, explain to them how you can actually be helpful to them and how they can actually be helpful to you. And what's in different versions of it, because in some places, the CIA might only have one person in country and that person's the chief of station, but they're a one-man show or one-woman show. And in other places, the CIA, you can imagine in war zones and stuff, has a large contingent of people, administrative, paramilitary, espionage, administrative people, and the chief of station is sort of in charge of, managing and leading, a much larger group. But in general, you think of the ambassador as the president's representative to a country, in charge of all US government activity in a certain country. The chief of station is essentially the director of national intelligence, referent in a country. You're in charge of all intelligence related issues. And so, and not just for the CIA, if the Defense Department or if the FBI is operating there or other people are doing some version of intelligence work, it's sort of under the auspices of the chief of station. So the chief of station's, basic job is a sort of management and leadership job. It's to make sure your cadre of people are safe, fully functioning, focused on the issues they need to be focused on. You're communicating and coordinating with Washington, all of the issues and activities that are taking place in that country. You are maintaining that liaison with the ambassador to make sure that the ambassador is fully aware of what the intelligence community is up to in country and is not going to be surprised by things that might come up. So it's essentially a management job, and it is making sure that you've structured your group,
to operate effectively, that you're keeping that station running smoothly, that you're making sure the finances are run tightly, and you're doing good work for the taxpayers, and you're collecting intelligence that is of use to That is your access to the FBI, is to our legal attaché, who is a permanent FBI employee, agent, that is down there doing work. And we have a support staff down there that supports. So that relationship has been ongoing for years. It's been a very, very fruitful relationship, and we expect it to expand as we move forward, like we're doing in all parts of the world. The greater good here is that the FBI is building relationships around the world every day. You will constantly hear us say the FBI cannot do this alone. The threats are too pervasive. They're too persistent for the FBI to try to do this alone. That's why we have to partners. We're all exchanging information and combating the same threats that each of the countries are facing, like we are here in the United States. To me, was he a kind person? No. Was he difficult? Yes. But that didn't stand out to me as unusual. $225,000 at least from foreign governments, including those of Albania and Bosnia. He is actually doing this on behalf of foreign adversaries. He's out of Washington. Can you open a criminal